Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Parashikimi i motit për javën e ardhshme, këto janë surprizat që na presin. Java që vjen pritet të karakterizohet nga qarkullimi i masave relativisht të paqëndrueshme. Në zonat malore dhe kryesisht në juglindje të vendit, do të ketë mot me zhvillime vranësirash, që do të pasohen nga reshjet e shiut dhe shtrëngatat veçanërisht në mesditë e pasdite, bën me dije Shërbimi Meteorologjik Ushtarak. Pjesa bregdetare parashikohet të ketë motë të kthjellët, të enten e të premten do të mbizotërojnë orët me diell, temperatura do të pësojnë në rritje kryesisht në mesditë, era do të fryë lehtë dhe mesatare në bregdet juglindje-veriperëndim, pastuar me valzim të fortës, 2 dhe 3 ball. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.